Transmetimi i ndeshjeve për kategorinë superiore të futbollit shqiptar pa pagesë në ekranin e radiotelevizionit publik shqiptar është komentuar edhe nga trajneri i Vllaznisë, kampione në futboll për femra, Nikolin Leka. Marrveshja midis Federatës dhe RTS-s, është televizioni i parë shqiptar dhe niqet jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, dhe duke pasur edhe shumë stacione, RTS 1, 2, RTS Sport e më radh, kështu që është diçka shumë pozitive për marr futbollistët shqiptar që tani kom kampionatin shqiptar ekskluzivisht nga RTS-ja. Pra diçka shumë pozitive dhe unë siç e kam pritur, marr opinioni futbollistës kët lajm, kët marrveshje midis Federatës dhe RTS-s. Realisht, klubi i futbollit për femra Vllaznia ka patur një bashkëpunim të mirë fillt edhe më herët me radiotelevizionin publik shqiptar, por për trajnerin e Vllaznisë Leka, tashmë hapësira e futbollit të femrave në ekranin e RTS-s do të jetë më e madhe. Po, na kena pas marrveshje me RTS-n në ndeshjen e Champions League dhe jena një mirë sepse thash më përpara RTS-ja është stacioni i parë shqiptar dhe niqet marr botën. Kështu që jena një mirë dhe na kanë vlerësuar dhe kemi vlerësuar me transmetimin që kanë bën. Kështu që edhe nëse edhe si mjet është edhe futbolli femrave diçka shumë diçka pozitive. Në këtë mënyrë, krahas Vllaznisë Superiore së meshkujve, nga qyteti i Shkodrës pritet të përcillen drejt për drejt edhe ndeshjet e Vllaznisë Superiore së femrave.